Përshëndetje miqtë, të pasdites, jemi në transmetim të drejtë për drejtë në Radio Televizionin Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Do të flasim sot për përzgjedhjen e gjinisë së fëmijës, nëse kjo është e mundur ose jo. Në fakt kemi marrë shkas nga këngëtarja ndërkombëtare Rihanna, e cila është shprehur se pas dy djemve don një vajzë. Shkenca në fakt ka arritur që ta realizojë këtë dëshirë të nënave, por nga ana tjetër kanë gjallur shumë debat për sa i takon efekteve sociale që mund të ketë përzgjedhja e gjinisë së fëmijëve. Dhe sigurisht që do ta diskutojmë edhe në studio, teksa neve kemi arritur që nëpërmjet shkencës të përzgjedhim jo vetëm gjinin, por ngjyrën e syve të një bebeje, apo dhe kohën që do duam ne që të lindim si grua. Dhe do ta diskutojmë në studio me Akil Panon, pastor, mirë se erdhe në studio me mua. Është Gëzim Tushi, sociolog, mirë se erdhe në studio me mua. Gjensila Omeri, ginekologe, mirë se erdhe në studio me mua. Dorela Koldashi, juriste. Mirë se erdhe në studio me mua dhe Kujtim Gjozi, mirë se erdhe në studio. Faleminderit që jam një panel ku ka profesor me titull e grada shkencore. Më edhe unë ndihem shumë e respektuar sigurisht me pranin të gjithë tuajin në këtë panel. Pikë së pari do doja të pyesja, besoj të gjithë keni fëmijë apo jo? Po. Akil, një vajzë dhe një djalë. Faleminderit Zotit, po kemi vajzën, djalin, kemi dhe një nip tani. Dhe një nip. Atëherë, nuk e di, të gjithë keni vajzë, Kujtim? Unë kam tre vajza, një djalë, jam gjysh me nip Noelin. Gëzim? Me qënëse, ta thonë të gjithë ashtë. Unë për fatë mirë dhe të keqë, nuk kam vajza, kam bërë vetëm dy djemë, po gjithashtu dhe dy djemë dhe mi kanë bërë tre djemë të tjerë, kështu që ka një maskuloritet linear, kështu që është e vërteta dhe ne jemi të përgjëruar që ta kishim një vajzë që është aqë shumë e dëshiruar. Por ne po besojmë basa do të realizojnë fëmijë tanë që janë të rinjë dhe janë akoma në moshë riprodhuese dhe mund në isjellin një mbes të bukur dhe të mirë që i duhet familjes tonë. Doktoresha, prindi një vajzë. E një vajzë. Do me thënë, është e mundur që të sjellim në jetë një fëmijë, një bebe, si pas gjinisë që duam, do me thënë, jo në përmjet aborteve, kuptohet, abortit selektiv, por në një mënyrë tjetër, pra duket si kur shkenca ka përparuar në këtë fush. Përse për këtë gjinisë, si dhe në jetë e gjinisë naturale, pra është mashkull apo vajzë, nuk e përsektojmë dot. Nuk ka asnjë lloj me forca tona naturale, nuk ka asnjë lloj metode apo skeme që ne të përcaktojmë gjininë. Por fertilizimi in vitro dhe genetic screening pre-implantation, pra është një metode re e fertilizimit in vitro, po mund të përzgjedhë embrionin dhe të vendosi pasaj nëse është pra seleksionon për para dhe po e përsakton gjinin. Por me këtë metod, me metod artificiale. Po, pikërish pra, për këtë po flasim, për metodat artificiale. Po, me metodat artificiale po, ka një kosto ekstra, në mos gaboj të $4200 për varë nga klinika e fertilitetit, pra varion në vëndë ndryshme, në shtetë ndryshme, por që po është realizushme. Sot, me anë të shkencës, është realizushme zgjedhja e gjinisë. Pra nëse duam djalë, shkojmë... është e mundur edhe në Shqipëri, kjo gjë? Në Shqipëri... Ka arritur? Nuk e di, nuk kam gjuar deri tani, por me gjitha të gjelet për të parë në vitet vazhdim. Por ngjyra e syve, sepse është edhe ky një mundësi, si thuash, që ka shumë prindër që do donin që fëmijën ta kishin sipas. Pra këto janë shumë detaje luksi, do thosha, kur flasim për një embrion në me vërtetë kemi një embrion në laborator. Pra ne tashmë e kemi embrionin në laborator, thamë përcaktojmë gjinin. Kjo jo vetëm për arsye të gjinisë së mirëfillit, por dhe për arsye për të shmangur disa sëmundje gjenetikisht të trashëguara me kromozomet seksuale. Pra disa çifte janë të detyruar ta bëjnë këtë gjë për të shmangur disa sëmundje, por shumë janë sëmundje që trashëgohen me kromozomin X, çka bën që nëse nëna lind djalë do jetë i sëmur, për shembull siç është hemofilia, siç është distrofia muskulare. Po. Pra për arsye mjekësore dhe ndoshta për preferencë të gjinisë, pastaj nëse kanë tre vajza dhe duan që fëmija e katërt të jetë djalë, me fertilizim vitro mund të realizohet. Ndërsa për ngjyrën e syve apo elementë të tjerë, pastaj apo gjatësia apo elementë të tjerë të tiparëve, mendoj që janë të tepërta si kërkesa, do thuash. Okej, unë ju ftoj që të ndjekim këtë insert shumë shkurt për të hyrë më në brendësi të temës dhe më pas do të vijojmë diskutimin në studio.
Ja, pra kanë gjallur debatet të forta ndoshta dhe në vëndet më të zhvilluarat të Europës, por unë një pyetje do kisha për Gzimin, duke qënë se në familjen tuaj mungon kjo vajzë, nëse do t'jepe mundësia, do t'a shfrytëzonit të shkencë në këtë rast për të patur një vajzë në familje? Në kohën time nuk kanë qënë këto tregus të zhvillimet më dha shkencore, më shumë ka qënë një proces biologikisht i pavarur, sovran, do më dhe një realizuar nga natyra apo nga Zoti për caktim i seksit të fetusit, madje atëre nuk ishte as teknologi të tilë që ka sot për të bërë, ndoshta dhe për të bërë situash evidentimin e fetusit të fëmijës, e cila shkenca e sotshme ka zhvilluar kaq shumë, sa që jo vetëm në përmjet ekografisë, sepse pikrisht këta sot ka një betejë të madhe, thonë që një nga ato që po na sjell dëme në çështjet e riprodhimit, ose në prishjen e balancave gjinore, është pikrisht teknologjia. Ky element ka shumë favorizues për të diktuar, ku di unë, sëmundje të parakohshme, për të diktuar gjendjen e fetusit, për të shmangur lindje me anomali, apo për të shpërtuar jetën e gruas, është pikrisht kjo që ndihmon. Nga ana tjetër, sot ka arritur shkenca jashtëzakonisht shumë që për të përcaktuar fetusin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më falni, e përcaktuar edhe nëpërmjet urinës, domethënë në qofje në javën e 7, në javën e 7, 6, 7. Po, gjinin. Gjinin, po, në qofë se urina... Edhe një analizë gjaku, është thjeshtë. Ka kaluar akoma më shumë. Në qofë se një solucionit caktuar, merë njërë jeshile, tregon që është djallë, dhe në qofë se merë njërë portokalli, është vajzë. Do më thënë, imaginoni, deri ku ka arritur kjo për ta. Qështë e ashtë që shikoni, vim të ka jo që dëshira preferenca e njeriu të është krejtë normale. Pra njeriu dëshironë, ndëronë, shumë mirë, po kjo do të thotë që ka dy gjëra që e ndërlikojnë problemin, sidomos të shoqërin shqiptare, dhe mos haroni që Këshilli i Evropës ka evidentuar faktin që ne jemi një nga vendet për çudi dhe Suedia. Jam abitur që është dhe Suedia me ne, Armenia, Azerbajxhani, Shqipëria, që kemi të zhvilluar shumë abortin selektiv. Pra, në një farë mënyrë për të siguruar fëmijën e dëshiruar seksualisht të parapëlqyer mashkull apo femër, ne aplikojmë abortin selektiv. Në të kaluarën ka qenë jashtëzakonisht shumë. Ka dy gjëra. Ne kemi, së pari, kemi legalizuar abortin, do më thënë në Shqipëri dhe në shumë dhe tjera, më duke vetëm Irlanda në Europë nuk e ka, të tjerë dhe kanë të legalizuar. Dhe gjithmonë kemi dashur në familje tona djemë. Abortin selektiv këne ka ndodhur për këtë arsye. Kjo është e vërtetë, po shko çfarë ndodh. Tani na janë paksuar djemët. Pikërisht. Pse? Dhe kjo në të dhëndra të instatit të vitit 2023, janë mungojnë 70.000 e ca bishtra meshkuj dhe 39.000 e ca bishtra nga mrapa femra. Pra do të thotë, dy herë më pak kemi tani meshkuj, e çuditshme. Në qoftë se më përpara ne na mungonin femrat, incidenca natyrale është 100 meshkuj për 105 femra, pra i bje që duhet kishim femra më shumë. Çuditshme është gjithashtu që aborti selektiv që likuidon të fetuset femërore, tani ka arritur të kemi një disbalancë e cila është një problem tjetër i madh social i shoqërisë sonë. A ki ulje e lindshmërisë, shoqërohet bashkë me ulje e lindshmërisë? Po, pa tjetër, emigracioni, ulje e lindshmërisë, e plakja e popullsisë të gjitha... Emigrimi moshë që prodhuese. A ki ju jeni pro shkencës në këtë rast, do me thënë, ata që kanë mundësi për të patur një fëmi me gjinin e si shdonë qifti? Tani, ndërtimi pyetjes a jam pro shkencës, natyrisht që unë jam pro shkencës. Në tërsin e saj, si perceptimi i individit dhe shoqërisë për kundrejt zhvillimit shkencor. Mirë po, ndërsa jemi duke trajtuar këtë mbrëmje së bashku, çështjen e madhe të jetës njerëzore, çështjen që lidhet me lindshmërin, me prokriimin, ëndrën e madhe, po diskutojmë një ëndër, po diskutojmë natyrisht një të drejtë, e cila lind në krishterim, në besimet e mëdha fetare, por gjithashtu është një drejtë njerëzore, e drejta për prokriimin, e drejta për të ndërtu familjen. Nuk kemi familje nëse nuk kemi fatin a mundësin që të kemi një fëmijë apo më shumë se sa një fëmijë. Imaginoni ëndrën e madhe të një çifti për të pasur një fëmijë. Është e mirë kuptuar ideja e dëshirës, si kundër edhe profesori nderuar tha që kur ke dy djem, natyrisht djeg zemra për një vajzë, apo kur ke tre vajza ose dy vajza, gjithë një çifti dëshiron të ketë një djalë. E natyrisht, nëse i kthemi historisë, pra historisë që lidhet në raport me perceptimin shqiptar mbi fëmijët, shumica shqiptarëve të paktën deri dekadat e fundit kërkojnë të kenë fëmijën e parë, ta kenë djalë. Unë isha njëri prej tyre, unë doja që fëmia ynë i parë
ishte djalë. Mirë po zotin, na bekoi me vajzë shumë mirë, shumë bukur, shumë të ëmbël. Dhe tani, nëse unë do të kisha mundësinë për ta rifilluar edhe një herë jetën nga e para me të njëjtën vajzë që u dashurova, natyrisht me lindën, dhe do të ishim përpara ides djalë apo vajzë, unë nuk do të isha më akili që isha në fillim fare dhe kërkoja me insistim një djalë, sepse diç do thotë një vajzë për babain, po, e diç do thotë një vajzë për shtëpinë, për familjen. Por unë jam tek ideja e mrekullisë së krijimit. Pra, disa gjëra është mirë që njeriu dhe shoqëria njerëzore t'ia lë mrekullisë që lidhet me harmoninë e krijimit. Pra, dikush thotë ja lëm rastësisë, dikush tjetër thotë ja lëm fatit, apo çka tjetër e shkrujtme. Po, unë them, është e rëndësishme që për sa i takon ides së vijimit të vendosjes së hallkave të tjera në këtë zinxhirin e gjatë umbi akalt të shoqërisë njerëzore, ky është një dimension i cili duhet të jetë i paprekur, sepse nëse i kthehemi historisë, kuptojmë që në periudha të ndryshme të historisë, njeriu gjithnjë ka kërkuar të fusi duart e tij dhe të ndërtoi duke sofistikuar laboratorin shkencor, pra zhvillimet shkencore, në punët që nuk janë tijet, pra në punët e Zotit. Në këtë rast, ne do t'ju them që një filozof shumë i njohur në shekullin 17 me emrin Thomas Campanella, profesori e di, ai ka një vepër që është përkthyer në Shqipëri kohë më parë, Qyteti i Diellit, është një nga utopitë të mëdha. Ai kërkon të ndërtoi projektin mbi një shoqëri perfekte dhe aty e hedh idetë para mbi eugjenikën njerëzore, të cilat më vonë u ndërmorën prej një personaliteti tjetër botëror me emrin Sir Charles Galton, kushëri i Charles Darwinit, i cili i hodhi tezat kryesore mbi eugjenizmin ose eugjenikën, që në thelb thotë, njeriu mundet dhe të ndërhyjë në idenë e riprodhimit dhe të lindjes së fëmijëve, madje jo të caktoj vetëm idenë e seksit dhe gjenetikës, si do të jetë njeriu i ri, por ai mund të krijojë dhe njeriu me përmasa të ndryshme, siç edhe ju that, ngjyrën e dëshiruar të syve, tiparet, me tiparet që mund të ketë, tiparet e tjerë e tjerë. Ndërkohë, inxhinieria sociale, inxhinieria sociale, mekanika njerëzore, ndërkohë që ky mendim mbi eugjenikën u trajtua më pas nga nazistët mbi perceptimin e racës ariane, ndërtimit të një race pothuajse kuazi perfekte, djem të cilët duhet ndërtoheshin për të bërë ushtar që do të hidheshin në luftë për të sunduar botën etj. Dhe shkojmë tani dhe mrim tek elementi tjetër që ne jemi duke e takuar shumë kollaj, është transhumanizmi, pra njeriu i cili jo vetëm mund të ndërtohet në laborator, por mund të ndërtohet me specifika të caktuara për të përdorur për një qëllim të caktuar. Ai dini që pikërisht tani në kohën që në Ukrainë është duke u zhvillu luftë, një vit më parë kaloi ligji mbi idenë e miratimit në parlament të po themi laboratorëve ose mitrave laboratorike ku do të mund të lindin, ku do të mund të lindin foshnje të prodhuar në laborator. Dhe janë 40,000 Për të krijuar një ushtri pra, është shkencore që po mund të në Ukrainë tashmë është vënë në jetë ky laborator i madh ku jeta njerëzore do të lindë në laborator. Pra fertilizimi in vitro nuk do të ndodhë më tek një vezë që do të vendose në trupin e nënës, në uterus të gjatë, por do të ndërtohet në një laborator i cili do të furnizohet dhe do të ushqehet përmes lëndëve kimike e tjerë e tjerë. Nëse do shtoja pra diçka, më thënë, ka goxha vite që sot po mundohen të imitojnë një mitër artificiale, pra të japin qarkullin e gjakut lëndu shqyese, që ky embrion të vazhdoj rritjen deri në pjekurin e dur për të lindur, pra në laborator. Por akoma nuk është, jemi larkë. Akoma jemi larkë. Jo, unë po them që nuk jemi larkë, unë po ju them që në Ukrajin, aktualisht, është kaluar, është provuar kjo gjë, është provuar, mendoj që janë akoma nivel eksperimental, do të thotë. Janë eksperimente që vazhdojnë të bëndë kudo në botë. Po mirë, në kemi në rastin e kujtimit, i cili ka tre vajza, në momentin që do të dëshironte ndoshta një djalë, pas tre vajzave do me thënë të erdi djalë, apo jo? Kam dëshirë t'ja pak kohë zonjushës këtua po, me të ja, do t'je, atërë përgjigjë është kurti mirë që të flasit dhe zonjushës. Do t'le minutash dhe pastaj do meremi qik me këtë punë. Do...
e do të tërkohen për vete, do me thotë, do flasin të gjithë në fillim, që më pas të e gjithë kohë në dispozicion. Nuk du të marko në këtë moment. Unë kam tre vajza dhe një djalë nga dy martesa, që do të thotë, brënda psikologjisë time shqiptare, ka diçka që do të them, për pasit flasin zonja. Okej, me që e la kujtimi fjallën, dako. Po, nëna tona në sielin jetën e, ne imi ushtarën të botë. Unë profesor Gëzimi e... Unë doja të rikë e fakt në atë që tha pastori, unë jam një nënë relativisht e re, do me thëmë vajzë e më 4 vjeqë, mendoj që jam e reja këtu. Dhe vi nga një familje, po themi e vogël për kohën kur kam lindur unë, do me thëmë unë jam vajza më e madhe dhe kam dhe një vëlla më të vogël. Për ta konkretizuar përsa i përket shoqërisë tonë, të paktën nga eksperienca, se aq sa kam jetuar. Prindit e mi kur kam lindur unë, saktësisht i matë, do më thënë, e kishtë të menduar tërko, se sigurisht në atë kohë nuk është se njerëzit mund të bënin eko dhe ta parashikonin se qëfar është gjatë qëta dzanisë. Këshu që i matë e mendon të që isha djallë, në momenti që kam lindur vajzë, tipike, ka thënë më silni djallin ku është. Duke krasuar të shpëtë dhe brezin, unë jam bërë vajzë dhe gjatë gjithë qëta dzanisë time, lutja ime më e madhe ka qënë shpresat që tishte vajzë. Kështu që duke i paraspëshuar të dyja kohët, duke i parë të dyja kohët, besoj që ka të bëj shumë edhe me këtë lë ndryshimin e brezin, po, me ndryshimin e brezin, këtë kulturës e brezit të ri. Pra brezit ri nuk mendoj që vazhdon me selektim më, të paktën, unë jam një ndër ato që luftoj fort që gjithë të kenë vajza, edhe... E shof, edhe në rejtën të kanë ndryshuar. Sot, konceptimi shtazanis vjen i mosh shumë të vëndshme. Ne i kemi shtyrë moshën e shtazanis gati në zetat e 30-at. Që kur vinë për një shtazani, hasim shumë vështirësti. Që thonë, aman vetëm të ngelim të bëjmë një fëmi, të atëshojmë të shëndeshëm dheri në fund, dhe kjo pjesa është djala për shvajs është bërë shumë sekundare. Pak të më po flasë për brezin në krasim brezash. Linçmëria e shikoj, do me thënë, dhe nga rrjetë im miqësor apo familjar, linçmëria shumë e ullët. Unë jam një ndër ato prinder që mendoj që me një vajzë është jam jaftushë. Sepse mendoj që në kohën që po vjen, dhe vajza ime, mendoj që me aq kohë sa kam unë prinderin, do me thënë, sa vjen e bëhet dhe me e vështirë. Falemderit. Nuk besë se e keni kalu 33, mos të rego moshën e para. E dyta, Churchill është kryeministri luftës, që fitoj luftën me Anglinë, kundër Gjermanisë e prejku pak pastori. Nëse ju do keni një vajzë, do të aqonin luftë në Ukrajinë, prit për një sekundë, do të aqonin luftë në Kosovë, se je pak e kuksit, e jenë kufiti atje, me originë. Ku do aqonin atje? E para, e dyta, ju keni realizuar ëndrën tue dhe unë e lusë zotin të realizoni dhe ëndrën e bashortit tue e cila është e fshehur. Nuk është e drejtuar. Derisa ka lindur vajza... A kështë konflikt interesi se te që isha në fillim për djallë. Dhe deri ku shkove të mosha e krisit, 33, pra ti ishe me idet liberale Darwinit. Tani nuk e kështu, unë nuk një fëksu të pakëtën. Nga të pakëtën kemi 20 vjetë që një femi bashkë. E kam ja 32 vjetë që nuk jam... Nuk jam e idet liberale Darwinit. Po sa po e the e këtu që e desha djallë të parin, do më thënë ishe konservator. Po. Atëherë? Dhe jam, dhe do të mbes. Të falenderoj shumë që më dhe i përgjigjen që unë e prisa. Jo e prisa, po unë e di përgjigjen të ndër. Në këtë rast, ju donit penalizoni bashortin tuaj, e di që të bëna e bë? A e di që të bënë? Si që më bënë e di? Ja, ta bënë atë që të bënë kujtim gjuzi, merë gruan e dytë dhe bënë djallin. Ja, ja, nuk besoj që jemi. Edhe unë jojo, edhe unë duke t'i gjuar a i në këtë rajt. Gjithmonë i pa parashik kushëm kujtim. Po përse prandaj le gruan për një djallë le gruan kujtim? Edhe njerë? Gruan e le për të bërë një djallë? Jo, nuk e lasë unë, jo, jo. Mos më kupta. E do në shqip fare jo. Po. Vjeria ime ndërhyri fizikisht të ish bashortja ime. Dhe në atë moment në thash kush e ti që ndërhyn se të bashortja. Të ishë bashkërëtën mund ndërhy vetëm zotë i lartë, dhe asë kusht tjetër në qift. Në gjdo kusht që i ndërhyn kujtim gjuzit në qift, a i pastaj merë doza nervozizmi, janë të parët, nuk merë të shara, por merë distancim absolut, dhe unë pastaj e gjejt djallin e di pas sa videsh. Pas sa videsh? Pas 22 videsh, pas 3 vajzeve, unë i du shumë. Vajzet i du shumë se kujdesen për to shumë herë më shumë se për djallin.
se djali duhet, se nesër fillon një luftë në Kukës, dhe atje ishin 420 burrat Kukësit që i dolën hordhisë serbe me 12.600 trupa, e than ju shkoni do të Tiranë, Luginë, Drinit, këtu sa të jemi ne. Është vërtet apo? Qaf Bizaj, qaf Kolosian. Jo, unë do jap kështu pse vite shumë. Me sa duket brezi i ri nuk është aq i lidhur me elementët e luftës dhe prandaj nuk e inspirojnë. Mund ka prit profesor Kosturi, e kupton deri kur kam shkuar unë apo kam shkuar kam pa kartelën e lindjes timit, orën kur kam lind. Dhe kam lind rreth mesditës të 1 prillit 1959. Për të parë kush ishte doktori im, se unë duhet të kem konsiderat për të. Se unë s'mund të isha në këtë botë. Kush e ti që fut duart në ku di gjonë se qëfar që shëmë tha, të shtia kilë panë mu, unë e kam bëgju si lajnë, po kërë e thot pastori unë të e ma shumë të vërtet. Pra ndër e bët luft atje në Ukrajinë nga 24 milion njerës atje, të një kanë hikë 10 milion njerës për atje, dhe kanë hikë kryesisht femrat, se femrat s'do luftojnë. Dhe atje luftojnë meshkujt, ne me qëfar luftojnë për të ruajtur etnogjenezën shqiptare të lutën, ke konflikt interesi. Kur të bësh djalin, unë do të leje, jo minutash këtu, po do të thëmë, do flasë fare. Ty do të një mojë zote të bësh me djem. Unë kam një vajzë që është sa për 4 djem. Ore, ti, omret neshë. Të të marim në leagë, të të kërishë. E, të regojët vërtetën zonjë, se për djallin apo jo. Të regojët vërtetën, ndryshe e gënyër gjithë jetën. Dhe më të është gjallë. Ajo do të amë vajzën si shote Galica. E mbaro, ne nuk dumë shote Galica. Ne nuk dumë në orën e Klementit. Ne e dumë Non Terezën. Por Non Tereza nuk u martu pikërisht se dhunuan sërbët moshën 14 vjeqë dhe tha, unë nuk mund të shkoj do të tek një mashkull shqiptar, se kjo është etnogjeneza jo. Kjo është e për herë të parë në studio të ju. Unë mendoj që këtu janë dy gjëra që duhet që mund të diskutojmë. E para që e tirona se ke më të fshirë. Nuk e të në lëpë. E para njerë koncepti identitetit seksual me qështjen e gjinisë nuk janë barabarë. Janë të ndryshme. Pra, në luftën për të kërkuar një përkatësi seksuale mashkull apo femër, e rëndësishme është një qënje umane, është njerëzore, dhe brënda konceptit gjinisë, këta janë njerëz. Shoqëria shqiptare, raportin e preferencave seksuale për fetusin, për fëmijit, e ka pasur të lidur dhe me kohën. Po të vini re, tendencat maskiliste kanë ardhur duke u zbutur, sepse shoqëria ka ndryshuar, emancipimi është bërë më i madh. Kemi qenë në regjimin turk që donin princer. Është, jo vetëm ajo, po jo edhe gjatë regjimit komunist, më fal, edhe gjatë regjimit komunist, po tu ti zotris tu erdhi me tre vajza, pastaj flasim bashkë. Edhe gjatë regjimit komunist, kur ato familje që kanë vajza me të vërtetë. Familjet që kanë vajza në të vërtet insistojnë shumë për të patur një djalë në familjet shqiptare. Politikat pronatalitiste të qeverisë komuniste atëherë ishin që bëni sa më shumë kalaman. Dhe në një farë mënyrë, ju duhet a dini që ne kemi pasur... Ka qenë qëllimi shtimi popullsisë është... Dhe ideali kryesor për familje shqiptare, numri fëmijëve ka qenë çështje digniteti. Ne kemi pasur 6 fëmijë për grua në vitet 60. Kemi arritur, ky është problemi i parë që duhet theksoj, që ne kemi një proces të rënjes së natalitetit, të rënjes së lindshmërisë, të plakjes së popullsisë, asaj që unë them që po bëhemi një shoqëri me flokë të thinjura, sepse nga 6-5-6 fëmijë për grua në 60-ën, erdhëm 2.3 fëmijë për grua në vitin 90 dhe tani kemi mbajtur 1.2 kur duhet jemi 1.6 për të mbajtur popullsinë duhet jemi 2.1 fëmijë për grua. Kjo është e para. E dyta, ulja e preferencës për meshkujt, përveç kësaj që thot kujtimi që lidhet me luftën, ka ardhur për një arsye tjetër. Sot, po të vini re, edhe tregu i punës është bërë uniseksual, po të vini re, femrat janë konkurenciale në tregun e punës, janë më inteligente, më të qëndrushme, më të sukseshme, përveç asaj që lidhen me familjen, ku ta gjesh një vajzë për pleqërin, ja që kështu e paska bërë natyra që vajza për prindrit bën akoma më shumë. Të gjitha këto të marra se bashku ka ndikuar, vetë se ka një gjë. Unë mendoj që çështja e abortit, që është diskutim... Aborti selektiv është kriminal, ndërsa aborti për arsye shëndetësore, apo, shikoni, apo për mungesë të kulturës seksuale, në tani nuk mund të mendojmë që të kemi çifte maltusiane, çifte që riprodhojnë çdo vit, apo çifte që bëjnë fëmi, që thonë nuk e di se kush mi pruri fëmi. Por nuk kemi në fasnë, apo? Ka, në zonë, në zonë, ka. Zbrinja në nivelin e fertilitetit, një pikë dy. Pastor, në zonat metropolitane është ka ndryshuar pa diskutim, ka hyrë planifikimi familjare, kontracepcioni. Nuk kemi ati ku kemi qënë, tani, qësë do të hapim debat në abortit, hapim sa doni dhe po do bëtë debat i madhë. Historia është e tillë që
eugjenika dhe laboratori shkencor e shikon njeriu që në njerëzore si komoditet. Pra fëmijën e shikon si komoditet të dy prindërve, babait dhe mamas. Ky është problemi kryesor. Pra fëmia nuk mund të jetë një aksesor. Fëmia nuk mund të jetë një aksesor që të akomodojë jetën e prindërve, të hy, pra fëmia nuk mund të jetë një telefon celular, fëmia nuk mund të jetë një laptop, nuk mund të jetë një biçikletë, nuk mund të jetë një automjet. Fëmia nuk mund të jetë as një qenie e cilë të cilën ne do të mbajë në mes një çift, që patjetër duhet të bëhet. Edhe për këtë, edhe për këtë, po, edhe për këtë nuk duhet të jetë. Çifti duhet të jetë bashkë aty përpara se përpara se fëmia të vijë. Edhe këto janë arsyet pse premtimet e lashta biblike në ceremonitë martësore tek altari martësor janë në të mirë dhe në të keq, në varfëri dhe në pasuri, në smundje dhe në shëndet, derisa vdekja t'ju ndaj. Pra, çifti duhet të jetë aty bashkë përpara se fëmia të vijë. Tani kur fëmia vjen, natyrisht që çifti duhet të ka i përgjegjshëm për të kujdesur. Kanë nga 3-4 vajza në familje dhe duan patjetër të kenë. Ai dini që nga viti 91 Gerda e dashur. Sepse ndjesia që të jep një djalë dhe ndjesia që të jep një vajzë. Ai dini që nga viti 91 deri në deri tani që ne po flasim. Gerda ka prindër që kërkojnë që jo se dua ta kaloj pak diskutimin dhe në aspekte të tjera. Pra ndjesia që ka një prind për një vajzë dhe për një djalë është e ndryshme dhe një prind kërkon ti përjetoj të dyja ndjesitë. Dhe në këtë rast ne na hyn në punë shkenca. Doni të flisni për ndjesitë atë. Dhe këtu nuk ka lidhje të bëj vetëm me aksesorin e tij. Tani flasim gjithashtu edhe për të bëj shkenca kalamaj tani. Jan çifte të rrallë, jan çifte të rrallë sot. Pra janë ata çifte që kanë dy goca, më falni. Që kanë dy goca dhe do bëjnë fëmijën e tretë dhe duan djalë. Shumë të rralla sot. Janë çifte shumë të rralla. Pra po flasim për një paketë. Ju ndaloni shtatzaninë. Jo, jo. Tani po, e ka pasur raste që e kanë parë që me gjinin është vajzë. Po, unë di klinika gjinekologjike në Tiranë që bëjnë këtë punë. Po, që ka, ja, është klinika me IVF që ka në Shqipëri. Tu t'i avim letrat ne. Nëse unë vetë po mendoj, tani dalë në pension. Po, kujti, po, është legal në aborti, më është legal deri në 2012. E ka të drejtë gruaja, tani ju jeni me Darvinin, unë e di që jeni me Darvinin. Po, pa tjetër. Pa e di që jeni me Darvinin. Unë për vete, tani dalë në pension. Po juve këtë e urinë nëse do mbi pensioni i mirë, që do bëllë gjithë logaritë, do më thënë, do të shkojtë e streja vërfënora atje dhe do të marë një vajzë, do të marë atje, që më stria atje. Po. Êshtë deklarat publike kjo. Do të logaritë pensionin, se nuk do të ma logaritë i shtetit e thotë majët një mesiklet, majët pasiklet. Se edhe në rastin e largimit tim nga jeta, në moshën 79.5-7 vjetë, se profesor Gzimi e di më mirë këtë çështjen e meshkur, mesataren, i bje që unë tjetoj edhe 14 vite të tjera. Në këto 14 vite unë pra e lekëm fëmijën tim, pa baba, në moshën 14 vjeçare. Pra e lekëm pubertet. Kjo për mu si edhe pak problem. Dhe kjo është gjithë goditja ime psikologjike që kam unë në trurin tim. E them për herë të parë këtë gjarë këtë, se kam të kur. Unë jam i ngopur me fëmijët, me tre vajzat dhe me djalin. Por, shoqëria ka nevoj gjithmonë që dikush t'i jap support shoqërisë. Dhe ai pa diskutim që ajo nuk do ta marr një djalë se kam realizuar ndrën time, ta thashë atë si ishte puna. Jo, ai do të kalojë në aspekt tjetër më human. Do të kalojë në aspektin human që un ato para të mos i prish vetëm për të shëtit gjithë botën, me ato para që normalisht në post deputet nuk merr para pak, më kupton? Po them, jo, më këto para sa është mesatarja ponderike për të rritur një fëmijë sot është 320.000 lekë të vjetra. 32.000 lekë. Në 14 vite, kjo mund të shkoj me ritmin e rritjes që ka Shqipëria deri në 40.000 lekë të reja, në 14 vite në pubertet. Po kur vdesun, çfarë ndodh? Një palë, një pjesë mund të marë zonja ime që s'mund të marë pensionin e vetë, aq sa mund të marë unë, dhe një pjesë duhet llogaritur edhe për fëmijën që të kaloj deri në universitet. Me të marë universitetin, djali im që është 20 vjetë sot, unë s'kam asnjë lloj detyrimi ndaj atij. I them, shoku, je rregull, po i mbaron studimet. Edhe unë të katër fëmijët në këtë rast i kam me studimet të mbyllura. E ke kryer pra, po. Më kupton apo? Po. Nëse ne do të punojmë kështu i themi çfarë çegaj çfarë të vin. Kush e di më që na me ne se ne na kanë dhënë me nën Tereza, që ka rrit foshnjat e kalamajt e gjithë botës, ne na ka dhënë mend Gjergj Kastrioti, i cili ka thënë ne do bëjmë shtetin këtu, siç e gjykoi unë dhe ka luftuar jo me vajza ai, ka luftuar me djem. Sot ne luftojmë me vajza. Shiko, ka një gjë, nuk duhet ngatërrojmë çështjen e fëmijëve në konceptin fetar pa diskutim ashtu siç e tha pastori, me atë që është ka të bëjë me të drejtat e njerëzit. Të sjellësh fëmijën në jetë, se sa duhet të sjellësh fëmijën në jetë, kjo të mbishtemi është e drejta e individit, e njerëzit.
ai në Biler është drejta gruas dhe këtu është një debat i madh. Kjo është drejta e Zotit. Është po kam një pyetje këtu. Tani, patjetër, ka nisur udhtimi për të ardhur në jetë. Ja, një minutë. Ku fillon dhe ku përfundon e drejta ja ta them unë. E nënës në raport me ja ta them unë. Kur embrioni i dashur embrioni shkenca thot nuk është fetus. Doktoresha është aty, embrioni ishte embrion dhe prandaj është parashikuar që deri në javën e 12 nuk janë ndjeshmërit, pra nuk është akoma qenie humane kështu thotë shkenca. Kjo përkohë zgjatjen ka diskutime, se drejta e abortit është bërë në val të madh në shtetet ndryshme të Amerikës. Ka shumë diskutime, por ne si shtet shqiptar ja kemi lënë këtë drejtë gruasjo deri në javën e 12. Pavarësisht kemi pakënaqësi tona, qoftë unë si obstetre, qoftë për pikpamje fetare, kjo është tjetër gjë. Por e drejta ligjore gruasjo do ta ndërpres shtazani e ndërpret javën e 12. Dhe janë ato pak çifte për sa i përket abortit selektiv, që me analizën NIPT që bën që në javën pak, dini që nga viti 91 deri tani janë mbi 30.000 vajza të vogla të palindura vetëm të vrarë përmes abortit selektiv. Po patjetër, patjetër që ka pasur, patjetër 30.000 vajza. Ore, aki është e hequr, aki është e drejta e jetës. Aborti selektiv një nga gjërat që prish aborton pastor kemi 60.000 kriminalë. Ku dëgjohet? Jo, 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 kështu i kemi, 60.000. Atëre, zemra e foshnjës dëgjohet pas javës së 6. Mos u kap me këtë element. Zemra, të rrahurat e zemrës. Po tash patjetër që do të kapë. Jo, një minutë, një minutë. Varet, varet, e kanë bashkë me bëjë mund të bavarë në varet çfarë libri lexon në mënyrë madhe, se sa të dëgjosh të rrahurat e zemrës se një krijesë që rritet brenda trupit të njerëzit. Po, dakord jam unë tani. E dini që bota nda tani. Shikoj, gjerta kanë. Shikoj, gjerta kanë. Do të dëgjosh, mos më ndërprit, lutem mos ndërprit, se kam problem ndërprerje. Jo se duhet të flas. Po një minutë, ne kam shumë problem. E kam shumë problem ndërprerjen sepse jo vetëm ndërpret logjikën, por ndërprer edhe të tjerët se ke problem. Mund ndërprer lirin. Vetëm nga tema. Ju kërkova lemë po. Okej. Unë kërkova lemë, do të ndërprer doktorin, disa herë shumë ndërtorë jam duke respektuar ndërprer lirin të shprehur. Ja, e ke fjalën. Tani problemi është ky. Nëse doni ta trajtoni qenien njerëzore si komoditet, si një instrument, si një bulon, si një dallë, si një çifte. Atëherë trajtoni si doni, por nuk është kjo. Dhe bota nuk ndahet fetar a fetar. Ktu ndahet pro choice, pro zgjedhjes. Trupi ime, drejta ime thon lëvizjet feministe në botë, lëvizjet e majta, ndërsa lëvizjet konservatore, lëvizjet e djatha thon jo, ne jemi pro jetës. Shumë, jeta duhet mbrojtur. Prandaj xhelozin deri në fund. Prandaj shiko. Dhe për këtë arsye pyeta mjekën, të nderuar. Kur dëgjohet zemra e bebit, e foshnjës së palindur? Pas javës së 6. Tani kemi të bëjmë me një qenie njerëzore që rritet brenda Akil, brenda atij trupi. Më lejo Akil, në qofse unë nuk shikoni, nuk po them se ja një minutë. E kisha problemin të pasojat e abortit selektiv. Pra aborti kriminal është ky. Pas javës së 12 mund ai është kriminal me përjashtim të rasteve kur ka probleme shëndetësore, rrezikohet shëndeti i gruas ose fëmia ka anomali. Prit, prit. Nga aborti selektiv, për shembull, Kinës sot i mungojnë 40 milion femra. Kinës. Dhe ky nuk është vetëm një problem demografik, po është një problem seksual. Është një problem që si do bëhet, ky si do zgjidhet ky raport i ekuilibrit biologjik midis femrave dhe meshkujve. Një replik shumë të shkurtër. Edhe tek ne... me të dy, një replik shumë të shkurtër. A dini që aborti në vetvete ekspozon gruan? Gruan që aborton, çfarë ekspozon? Në raport me kancerin e gjirit. Ah, leri këto. Këto janë gjithë gjë, këto janë argumente të sforcuara. Leri këto, përkundrazi. Po flasim për shkencë, po shkencë, kurse un po them ka një parim për shkencë. I dashur Akil, ka një parim universal. Trupi i gruas është pronë private, është pronë gruas, dhe ajo ka drejt marr vendim për atë. Ajo, ajo, ajo askush, as zoti as qenie tjetër, askush. Të vrasin qenie tjetër njerëzore për të pasur pasi parim të bëjë sipas darvin. Po jo sipas darvin. Nuk është qenie akoma. Gjithësh majtiste. Po. Jo, jo. Është një qenie e varur, është në trupin e një personi tjetër. Një sekond, ju që flisni për lirinë, ju që flisni dhe e idealizoni lirinë. Jo, jo, nuk ideal. A ka liri më të madhe se sa të mbrosh jetën? Po patjetër. Jemi pro jetës, së bashku jemi pro jetës. Jo, ju po ndaloni jetën. Jo, luftojmë për jetën. Ju po ndaloni jetën tu. Jo, mari. Duhet të dhon mundsinë. Jo, apo duhet të thonë atyre. Jo, mari. Trupi juaj e drejtë juaj. Vritini bebe, po pra se feja, feja. Qofse dëgjohet rrahura e zemrës pas javës së 6, merrni kalamar të zgjuar. Dëgjoj që rritet kurse trupi të një gruaje. Doktoresha, më fal. Si mund të justifikosh idenë e abortit në rast se qofse fizikisht në dimensionin shëndetësor, sepse ju e gruas është sepse ju të term kanë fuqi. Shikoni. 270% ju rritet, ju nuk e pranoni seksin pari prodhim. Dhe kjo është fatale, është e papranueshme. Kush e tha këtë? Unë ta them.
në doktrinën fetare thotë nuk fizi për mua. Në seks nuk duhet bëshile. Pra i bie që sa për seks duhet bëshile. Jo, Topiku, kjo temë ka qenë madhe. Dy djem profesorë bën kaq të rëndësishme. Profesori flet shumë. Është kaq e rëndësishme sot. Vetëm gruaja vetë ai dini që ai dini që betejë kurësore me liberalin e majs dhe republikanët e djathtë, Shtetet Bashkuara të Amerikës është mbi abortin. E dy radhë çifti intelektual të furit. Çfarë do të thonë po ta them? Që pse ndjen shumë mirë se ndjen. Dhe se ban dhe Barack Obama me që ti mua më ban për pjesën. Çfarë është bën në mënyrë të qëllim dhe konstruksionin e jo, jo, po ta bie, po ta bie, po të bie temën. Pjeçon tek seksi te Obama thotë seksuale. E riprodhimi i fëmijës nuk është drejtë e ligjit, është drejtë e gruas thotë Barack Obama. Është drejtë e gruas. Kush është ky i majtë ora? Kush është ky? Prandaj ka vetëm një vajzë ai. Jo, ka dy, ka dy vajza. Ka dy vajza. Ka dy vajza. Penalizuar ai, se kupton, o profesor. Profesor, ai dini se ka që nuk ka dia. Ai dini që e drejta. Ai dini çfarë bëri ai? Ti e di çfarë bëri? Me pranverën arabe, për rrimë, së më bëmë e folë shumë. Mirë, ne jemi të kësi, si, ku jemi pra, jemi të kësi. Ne jemi të kësi, ne jemi pak të drejtë dhe zonja me të vilasë të një lukë. Zotit të kamë në thotë, dhe bërë shkarë Ukrajina për Çiko, për të dërguar në luftë, kupton me çfarë? Akoma nuk është eksperiment, ta humanat ju po futet ju janë përgjegjës për vendimet, mos na e thuaj këtë. Për veprimet apo mos veprimet e tyre. Ne e dim që përgjegjësia më e madhe njerëzore është të mbrojmë jetën. Natyra është ta frenojmë. Jeta z fill pikërisht në embrion. Nuk është aty fillon edhe tek rrahut e zemrës nuk kanë. Sa persona akil të bëjë për këtë. Do ta mbrojmë si mundet në mënyrë ligjit, por sipas sa i bie që në mënyrë ligjit si mund të bëjë një pyetje fikse në këtë logjikën tënde. Atëri i bie që të gjitha ata persona të cilët kryejn tradhti po themi të bëjnë fëmijë. Sepse ka shumë çifte të tilla. Ka ligji tani, ka ligji tani. Ju tradhtoni. Tani ka ligji tradhtar. Jo në bazë të një tradhti me të dalin në mërmitin. Ka tradhti në bazë të logjikës time. Ose fëmijët që janë atë në shenjë. Atë në shenjë të vajzën 10 vjeçare. Ta nuk e pranojnë idenë. Ose vajzat që janë 15 vjeç, 16 vjeç. Qa revolucione. A mund të bëjmë? Atër në këto rastë, që fa të feja që duhet i mbajnë? Jo në revolucione. Në nëzorë gjandarë në atyre që të rëvesi o prinsë. Revolucioni shkarë një 1789. Në 1789 revolucioni prasë. Po 200 vjetë për parë. Atër të lutë, mund të më kthej pak aki një përgjigje për të qështë e ta. Po mund të kthej pak një përgjigje për të që pyet. Pytja, a mund të arisoj që njërë pytin? Një lutë, pytim. Gjerda, njërë pytin për hatër publikut. Atëherë, duke qenë se jeni pro, që në momentin pro jetës njerëzore, po thoni juve që në momentin që fillon rre zemra në embrionin e fetusit. Atëherë pyetja. Atëherë, me qenë se e kundërshtoni abortin, çfarë do të thotë kur të gjitha çiftet që kryen tradhti, të gjithë të rinjt, vajzat 15-16 vjet, që përdhunohen, që mbeten aksidentalisht atë zana, ka shumë fenomene sociale, të cilat kanë ndodhur si çfarë? Zani, fenomenet të ndryshme sociale dhe çfarë duhet ndodhi këtu? Ja. Si pas fes, si pas ides të ndë. Do me thënë, duhet të lindin këto fëmi apo jo? Më falë, ato ajo njarja që ndodhi me sërbët, me vajzat tona në Kosovë, që përdhunuan, dhe vënë kindra, kindra abortë. Ka fenomenet të tila sociale pa fu. Edhe ata fëmi ishin, pa varsi se ishin. Ku vjen një shtazani dhe nga mos dëshira. Jo, ti të flasës këti. Këj përgjigja aki se po vjen në fund, se po na vjen në fund i pjesës. Ka që thjesht më zonjë? Po. Që? Çdo qenie njerëzore është thirrur të jetë i përgjegjshëm për veprimet apo mosveprimet e tij. Po ja që nuk janë të gjithë të përgjegjshëm. Kjo është utopike që ju thon. Atëherë shoqëria njerëzore duhet të jetë përgjegjëse për të mbrojtur jetën. Këtë po ju them afilimin. Po flisim për një shoqëri perfekte. Po perfeksioni nuk ekziston në shoqëri. Janë sloganë të fal. Mos lini një precedent. Om në lasht, kështë mos lini një precedent. Mund të dërgojmë. Po, të fusim dhe do të kemi debat në diskutim. Po ja përgjigje. Mos gjeni një precedent minor që ndodh aktualisht për incesti, pra marrëdhëniet intime seksuale brenda familjes. I renditëm disa. Apo përdhunimi, apo jo, jo, shtazani e pa dëshiruar, e pa dëshiruar. Të gjitha këto. Nuk duhet të bëj fëmijë me kusht ka dëshiruar dhe kusht ka dëshiruar. Vetëm një pyetje, mund të dëshiruar shtazani e shpjegoj marrëdhënie seksuale. Ja ta përfundoj mendimin që të flasim në të dalim në një konkluzion. Me dëgjuar njëri tjetrin. Jemi në debat thjesht. Un po ju them
që unë jam pro jetës. Se ti jam pro aborti. Do fushën të qëruar, pa kundrështarë. Unë jam... Po jo, sa herë keni qëndru për balë me e, mendoj që kemi debatu bashkë. Kemi debatuar. Po, a ki të lutëm, që ti lëm hapësirë dhe doktoreshës dhe vajzës se s'kam folur farë. Po pra për më bërë pyetjen, dhe unë them, unë jam pro jetës, jo pro abortit. Pro jetës me çdo kush. Po, dhe në raste të tilla, pra ju mendoni që do duhet të vijë kjo jetë. Po ka raste, më zonjë, që edhe gra, të cilët janë të përdhunuara me zgjedhjen e tyre të lirë, kanë vendosur të mbrojnë dhe të ruajnë jetën e tyre. Atëherë më fal, një grua që përdhunohet, ti mendon që duhet ta mbajë apo zgjidhja e saj? Kjo është zgjidhja e saj. Po, është e papërshtatshme. Pra do ta vrasë fushën. Un jam që të mos legalizohet aborti by default në kushtetutë sikundër është legalizuar në disa vende në Amerikë apo siç është legalizuar në disa vende në Evropë dhe jo në Evropë, është në të gjitha vendet e Gjermanisë, Francës, Irlandës. Nuk kuptova një përgjigje të prerë nga ana juaj. Përgjigja ime është e prerë, unë po jep. Nuk e kuptoj të prerë. Unë jam kundër abortit, kjo është përgjigje. Kundër abortit edhe në raste të tilla. Vetëm kur rrezikohet jeta e nënës në lindje. Atë do të thresha, të lutem, të falni diçka këta, sepse këto janë zotërim dhe besoj që asnjëri nga këta nuk e di dhe nuk mund ashtu, kështu që mund të flasim me doktor Reshën nga ana emocionale. Si nuk e dimë ne. Bëm një dini ju që në familjen tonë lindën 3 djemë, për para së të lindja, dhe unë jam djali 4 që lindi, e me gjitha ta i pari që jetoj? A mund të talëshë të nga si unë në dhimbjen, që nga dhimbjen, të pjesa e ndjesisë, vuajtjen e mamas time dhe prindërve të mi. Se, a kilë të lutëm, të zemi në fund, kemi arritur në fund, që nuk e dëshiroj dhe nuk jam gati emocionalisht, ekonomikisht, po sepse ti e trajton fëmijë si aksesor, dhe ju keni të drejtë si mashkull të më përdhunoni, të më detyroni, meshkujt shqiptar, nuk po marr, nuk po bëj një përqindje, ashtu, nuk po jap përqindje për këtë gjë, por shumica e mesëve shqiptar, më falni nëse sepse ju jeni ajo. Kjo nuk i shkon as ju si akilisë. Po ju ta thamë mito. Po ju absolutisht nuk jeni të bërë. Nëse sa aborte, sa aborte në shumicën e tyre, do të mos ka të. Po lejo ja ta mbaroj mendi. Me gjithë respektin, ta mbaroj mendi. Me gjithë respektin ta mbaroj. Gjizur nga inkonvencia. Pyetja ime është shumë e pastër. Dhe pyetja dhe kundërpyetja është shumë e pastër kështu bëhet. Se unë nuk kam të drejtë ta kapoj një fëmijë që nuk jam gati ta kem. Sepse është fëmijë, është njerëz, është njerëz zorë. Dhe ju si mashkull apo meshkujt në Shqipëri, se po flasim për një realitet që jetojmë të gjithë bashkë dhe kemi të drejtë ta meshkujt që të punojmë. Mos ta idealizojmë tani, jo është baj. Tu jeton në një shoqëri shumë e frikshme. Thuaj deri në fund. Atë po them një mashkull shqiptar ka të drejtë të më përdunoj, të më detyroj të bëj. Kushtoj ka të drejtë, sepse nuk kam bërë. Nuk ka të drejtë, nuk dua të ju të ndërreni ta mbaroj deri aq kohë sa kemi arritur. Nuk po merrem me vajzën me vetën. Po ju nuk po e gjeni mashkullin i përdhunues duhet të dënohet. Edhe doktoresha në ka një sekond. Ai mashkulli i përdhunues duhet të paguajë. Mund të të paguajë doktoresha vetëm një frazë. Akil, në qoftë se gruas, dëgjoj mua çik, më dëgjoj pak tani, çfarë ti thua? Në qoftë se gruas, do t'i heqim të drejtën e abortit, të gjitha të drejtat e saj, të tjera janë nul. Ore zotri, të lutem doktoresha se do ta mbyllim, ne kemi ardhur në fund të pjesës, se kemi kaluar çdo minutë. Drejt është një drejtë njerëzore për aq kohë. Ne shikoni një akil. Ka që bile dhe feja po lëviz, se ti e ka të drejtën e saj për të vendosur vet, qoftë të papyetur fare partnerin, sa fëmijë do. Kur e do fëmijën? Dhe nëse ka ngelur shtatzën dhe nuk e do këtë fëmijë, dhe nuk e do këtë fëmijë. Me kë po e bën fëmijën? Me partnerin, por është një moment nuk është gati. Në asnjë moment nuk është gati. Unë mbaj 9 muaj. E u sinjor ti kemi ardhur në fund. Kemi ardhur në fund. Sepse kemi kaluar. Ju konsideroni furnizues apo keni dalë në avantazh tani edhe në këtë moment do të thotë. Do të jemi ti kemi qenë gjithë dynjën. Gjithmonë po kemi qenë nën zë, nuk kanë dhënë informacion. Kemi bllokuar. Kemi qenë thjesht kafshë prolluese. Nuk kemi qenë sot ka kemi një lloj prezantuaja. Është me të drejta. Drejtën për votuar, drejtën për vendosur sa fëmijë do, sa fëmijë do. Ke marrëdhënien çift me një mashkull. Patjetër që është bashkësinë e komunikimit. Gruaja vendos. Gruaja është se është trupi gruas. Patjetër që gruaja vendos. Ju e di çka keni vendosur ju çu. Si vendos? Vendos burri. Ai bebi vendos burri. Ai ajo fosh. Ai fosh. Nga ana ligjore personave nuk është e vendosur. Është e dy por në fund vendimi gruaja. Gabim, është gabim vendimi do të merr nga dy palë. Do vazhdojmë të shohim pa ato pa pasojë të studio bashkë. Kemi suksese dhe do të vim në pjesën tjetër të programit.